çfarë po ndodh me Aleancën për Shqiptarët, zoti Aziri, se duket një situatë shumë e paqartë me disa ndarje tashmë, dy fraksione nëse mund ta quaj të tillë dhe ju ku qëndroni? Ne qëndrojmë, kemi qenë edhe më parë, në Aleancën për Shqiptarët, duke u munduar që në të mirë të krijojmë obligimet tona statutare, gjithë njëta bashkëpunim dhe në kontakte të vazhdueshme me strukturën e partisë, me aktivistët, me antarësinë, në mënyrë që të përçohet në mënyrë më efikase, më të suksesshme, edhe platforma dhe mesazhi edhe programi Aleancës për Shqiptarët deri tek votuesi. Janë aktivitetet të cilat ne vlerësojmë se edhe si strukturë udhëhecëse e partisë, por edhe si grup parlamentar, edhe përfaqësuesit në për institucione ekzekutive e kemi bërë në mënyrë të suksesshme. Dhe jo rastësisht, Aleanca për Shqiptarët është një ndër asetet shumë të rëndësishme të politikës shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, zoti Aziri, kriza politike në Tirana ka mësuar të flasim pak edhe më konkretisht edhe pak më me emra sepse ka vijuar për vite me radhë. 8 deputet në mos gabojem ka grupi parlamentar i Aleancës për Shqiptarët prej muash pjesë edhe e qeverisë në disa pozicione. Megjithatë, 8 deputet, apo jo? Po, Në këto 8 deputet, me cilve një prej tyre jeni edhe ju, ndarja si është, kush e mbështet kryetarin, zotin Taravari, në vendimin për të dalë në një koalicion me pjesën tjetër të opozitës, me opozitën shqiptare në zgjedhje, dhe kush ndjek më pas edhe grupin tjetër në Mosgaboj me ministrin e drejtësisë zotin Krenar Loga, i cili thot se vendimi kryesisë të grupit ka qënë që të dalim vetëm në zgjedhje. Tani, si është vendosur? E vërteta është vetëm një. Aleanca për Shqiptarët ka një fund të gjatë që nuk ka pasur takime të organeve partijake, gjë që nuk është rrjedh normale veçanërisht por vetëm se vendi gjendet në pushat të pashpallur para zgjedhore. Dhe ne u befasuam nga kryetari i partisë kur para disa ditëve përmes rrjeteve sociale, përmes Facebookut e bëri të njohur vendimin e tij që ta marrë vendim të shkon në koalicion me tash të quajtur opozitë shqiptare, ndërsa ne nuk kemi qenë të informuar për një vendim të tillë. E vërteta është se kryesia qendrore e Aleancës për Shqiptarët para disa kohësh ka marrë një vendim unanim, vendim të cilën e ka votuar edhe kryetari i partisë, zoti Arben Taravari, edhe të gjithë eksponentët e tjerë të partisë, që Aleanca për Shqiptarët të dalë e vetme në zgjedhje. Çdo eksponent i partisë, përfshir edhe kryetarin e partisë, gjatë deklarimeve tona para medieve, kemi thënë që ky është vendimi i kryesisë qendrore dhe organi më i lartë i partisë në mes dy kongreseve që eventualisht mund të ndryshon këtë vendim ose ta rikonfirmon të njëjtin, është vetëm kuvendi qendror i partisë. Deri më tani nuk ka pas thirrje të organeve partijake për të diskutuar zhvillimet politike, për të marrë vendime eventuale. Për atë arsye, ne ditën e shtunë përmes një pres konference nga kryetari i kuvendit qendror të partisë, zoti Zeni Sela, është ftuar kuvendit qendror i partisë për ditën e shtunë në Shkup. E gjitha kjo është bërë duke i respektuar obligimet që dalin nga statuti i partisë, duke i respektuar kohën e nevojshme për informim të vendarëve, duke i respektuar procedurën dhe të gjitha këto deklarime të individëve të caktuar, të cilët veçanërisht janë jashtë Aleancës për Shqiptarët dhe nuk ja duan të mirë jashtë Aleancës për Shqiptarët, ose janë persona episodik në Aleancën për Shqiptarët që ekzistojnë grupe, ekzistojnë klane që rëqen, nuk janë të vërteta. Për kundrazi, unë po them që Aleancën për Shqiptarët është ajo si ka qenë, dhe ditën e shtunë është kuvendi i normal, i Aleancës për Shqiptarët, i ftuar në mënyrë publike, i ftuar është edhe çdo kuvendari i kuvendit qendror,
aty është vendi ku do duhet të diskutohet, ku do duhet të rrahen mendimet, të shpalosen argumentet dhe ashtu si se në çdo forum kolektiv me shumë të votash mirët vendimi që alianca për shqiptarët do të shkojnë gjatë, do të shkojnë bajtas apo do të jetë në qendër. Vlerësoj se këto deklarime të cilat janë përhap ditëve të fundit në aliancën për shqiptarët, për aliancën për shqiptarët, nuk janë nga dashamirësit e aliancës për shqiptarët.